marveshje kundër zgjedhjeve të lira dhe të ndershme që u zhvilluan në kundërshtim dhe me kushtetutën dhe me kodin zgjedhor, duke penalizuar madje edhe aleatët që qëndruan muaj të tërë solidar në çadër. Por ajo vijoi edhe gjatë gjithë fushatës zgjedhore dhe më pas. Ju vetëm kaq, por ajo vijoi për gjatë 5 viteve dhe ende gëlon. Ishte pjesë e zbatimit marrëveshjes së 17 majit. Edhe djegja e qëllim dhe e mirë koordinuar prekosh e mandateve parlamentare të opozitës, duke i garantuar pushtetit kapjen e plot të parlamentit dhe të gjitha institucioneve të pavarura që zgjidhen nga parlamenti. Ishte pjesë e marrëveshjes gjithashtu edhe bojkoti. Po kështu, shëmbja e teatrit kombëtar. 3 vite më pas, pra pas marrëveshjes dhe 2 vit më parë nga sot. Dhe pikërisht në datën 17 maj, ishte pjesë e një bashkëpunimi të qartë dhe tashmë është edhe pjesë e një politike të mishstrukturuar për të zhbërë identitetin kulturor dhe kombëtar dhe për të nxjerrë në ankand të gjithë trashëgiminë historike dhe kulturore të këtij vendi. Gjithashtu, shitja e zgjedhjeve të 25 prillit te pushteti prekosh, madje edhe duke prishur në heshtje marrëveshjen e hapur të 5 qershorit, padyshim që ishte pjesë e marrëveshjes të 5 viteve më parë. Ishte pjesë e kësaj marrëveshje. Bojkoti i reformës në drejtësi që bëri ajo lloj opozite